Ditën e sotme Kiara e ka pasur pothuajse të lire, ajo ka vendosur të merret pak me ndjekësat e saj duke i ftuar ata që t'i bejnë pyetje dhe përgjigjet do t'i japi me shkrim. Kjo është një kohë e mire që ju t'i drejtoni pyetjet dhe ajo t'u përgjigjet pyetjet. Mund të jenë nga me të ndryshmet dhe ju do të merrni një përgjigje konkrete. Kiara gjithnjë ka qenë e hapur me publikun dhe e thjeshtë për biseda, si dhe është një moderatore shumë cilësore. Luizi është i zënë me koncerte ditën e sotme, ai ndodhet në qytetin e Italisë, ku mbas performances do të rikthehet menjëherë në familje pranë të voglës së vet dhe bashkëshortes Kiara. Pret t'i shkruani mesazhe apo pyetje që ju keni, ndaj mos hezitoni, pasi ajo rrallë herë ka kaq kohë që t'ju kthej përgjigjet e çdo personi. Do t'i publikojmë në vazhdimesi, të dashur shikues. Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, showbizi, horoskopi, mjekësi, automjete, dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh. Faleminderit nga stafi i Personazh.